Jeni me Ditari në orës 13 dhe në minutat në vijim do të ndiqni. Humbjetën një efektive e forcave tona të armatosura dhe mbetën të plagosur 2 ushtarak të tjerë si pasojë e shpërthimit të municioneve gjatë demontimit në një bazë ushtarake të NATO-s në Lituani. Partia Demokratike refuzon ftesën e kuvendit nuk çon vëzhgues në Komisionin për Reformën Zgjedhore. Komisioni është ilegjitim, nuk ulemi me persona të cilët janë në hetim për vjedhje të votave, shprehet Gazmend Bardhi, sekretari i përgjithshëm demokrat. Stevo Pendarovski është presidenti i Republikës së Maqedonisë së Veriut. Kjo është fitore e të gjithë qytetarëve që pa dallime etnie janë të bashkuar për të ecur përpara, tha ai. Kreu i BDI-s Ali Ahmeti tha se gati 100.000 vota të shqiptarëve shkuan për presidentin e ri. Zonja dhe zotëri u përshëndes, por I takohemi me Ditari në orës 13 sërish drejt për drejt nga ekrani A2-senen. Në minutat në vijim do të keni mundësi të informoheni edhe për të tjera pika si këto në vijim. Besimtarët musliman nisin sot muajin e shenjtë të Ramazanit, që do të mbyllet në datë 4 qershor me faljen e Bajramit. Ajo që e dallon këtë muaj është agjërimi të cilin e kryen njëkohësisht të gjithë besimtarët në çdo vend të botës. Lut Zotin që ky muaj I begat e I paqt të na kthejë vëmendjen tek familja. Tragedia erore në Rusi, një avion bën ulje të detyruar dhe përfshihet nga flakët pak pas nisjes nga aeroporti I Moskës. 41 persona humbën jetën, mes të cilëve 2 fëmijë dhe një stjuardesë. 1 milion specie të planetit ton rrezikohen nga zhdukja. Ky është përfundimi alarmant I një prej studimeve më të rëndësishme të zhvilluara ndonjëherë për humbjet në natyrë. Njerëzit vlerësohen si kontribuesit kryesor për dëmet masive në universitet. Atalanta nuk heq dorë nga ëndra e Championsit në derbin e shqiptarëve, ishin bergamaskët ata që triumfuan me përmbysje 3-1 përballë Lazios. Të nderuar shikues, këtë hapësirë informative do ta nisim me zhvillimet e orëve të fundit nga aktualiteti. Shpërthimi I një mine në një bazë të NATO-s në Letoni I ka marrë jetën në krye të detyrës 98-ës shqiptare Zarife Hasanaj dhe ka plagosur 2 ushtarak të tjerë shqiptar. Viktima dhe të lënduarit janë pjesë e misionit të forcave tona të armatosura në kuadër të NATO-s në Letoni për demontimin e lëndëve dhe municioneve shpërthyese. Një ushtarake e forcave të armatosura shqiptare me mision në një bazë të NATO-s në Letoni ka humbur jetën gjatë kryes së detyrës ushtarake si pasojë e shpërthimit të një mine. Nga kjo ngjarje kanë mbetur të plagosur dhe 2 ushtarak të tjerë, edhe këto pjesë të misionit të forcave të armatosura shqiptare në Letoni. Një grup I kontingjentit të azhësimit të municioneve dhe lëndëve eksplozive, gjatë kryes së detyrës së tyre, janë dëmtuar nga shpërthimi disa municione të paplasura. Ngjarja ka ndodhur gjatë kryes së detyra luftarake në bazën e NATO-s ku ishte zhvilluar një stërvitje ushtarake një prej aleatëve tanë. Nga ky shpërthim është plagosur dhe më pas ka humbur jetën nëntetare Zarife Muharrem Hasanaj. Të plagosur kanë mbetur komandanti I kontingjentit Major Klodian Nikola Tanushi dhe rreshter Julian Xhevat Kapaj. Ngushëllime për vdekjen e 98-tares shprehu dhe presidenti I Republikës Ilir Meta, I cili u shpreh se po ndjek me shqetësim edhe gjendjen e efektive të plagosur. Kreu I shtetit Ilir Meta, I cili është njëkohësisht edhe komandanti I përgjithshëm I forcave të armatosura, ka reaguar gjithashtu për ngjarjen e fundit duke shprehur ngushëllimet më të thella familjes së 98-tare Zarife Hasanaj, si dhe pjesëtarëve të kontingjentit të forcave të armatosura në Letoni. Presidenca njoftoi se kreu I shtetit po ndjek me shqetësim gjendjen e efektive të plagosur dhe uron përshërim sa më të shpejtë Major Klodian Tanushi dhe rreshterit Julian Kapaj.
Dhimbje e respekti thellë për efektivin e forcave të armatosura. Zafira Hasanaj u shpreh kryeministri Rama në Twitter për efektiven që ra në krye të detyrës gjatë misionit të NATO-s në Letoni, ku plagosën dhe 2 ushtarak të tjerë. Ngushëllime familjes, të afërmve e miqve të Zarifes dhe qofti përjetshëm kujtimi i saj, shprehet shefi i qeverisë. Ngushëllime ka shprehur edhe kreu i opozitës Lulzim Basha. Në këto momente të rënda, mendimet dhe lutjet e mia janë me familjarët dhe miqtë e Zarifes. Lutem po kështu për 2 efektivët e tjerë, Klodian Tanushi dhe Julian Kapaj, të cilët mbetën të plagosur dhe tashmë janë jashtë rrezikut për jetën dhe të kenë trajtim dhe shërim sa më të shpejt. Me sakrificën e jetës së saj të re, Zarifa Hasanaj është dëshmoria e dytë shqiptare e rënë në mision të mbrojtjes kolektive të Aleancës. Duke uruar shërim të shpejt 2 efektive të plagosur, lutem që shpirti efektivës Hasanaj të prehet në paqe. Komisioni i Sigurisë ditën e sotme ka rrëzuar dekretin e presidentit Ilir Meta pikërisht për ligjin e vettingut në polici. Elona Gjylmi ka ndjekur punimet e komisionit dhe në një komunikim të drejtë për drejtë në këtë moment na jep më shumë detaje. Po Elona. Alba, vetëm 3 vota pro mori dekreti i presidentit të Republikës, i cili kthente mbrapsht ligjin e vettingut në polici. Pjesa tjetër e deputetëve të majorancës, por dhe atyre të opozitës, votuan pro rrëzimit të kësaj nisme të kreut të shtetit. Sipas sekretarit të përgjithshëm të presidencës, zotit Bledar Dervishi, të gjitha vretet që presidenti kishte dërguar në argumentet që shoqëronin dekretin, u përsëritën sërish edhe në mbledhjen e Komisionit të Sigurisë. Ministria e Brendshme vendosej në qendër të gjithë punës për sa i përket vettingut të policëve, duke u përdorur ndoshta dhe si shantazh ndaj tyre, pasi informacionet të klasifikuara për efektiv të caktuar shkonin drejt për drejt në dorë të ministrit të Brendshëm. Kishte rezerva dhe pikërisht për sa i përket rolit që kjo ministri do të luajë dhe kozjatjes së procesit të vettingut që nuk përcaktohet në ligj. Nga ana tjetër, deputetët e majorancës dhe vetë ministri Leshaj thanë se të gjitha pretendimet janë të pa baza, madje kalojnë deri në paranoj. Sipas ministrit Leshaj, ai personalisht është i gatshëm të vetohet, pasi në momentin që kishte marrë detyrën e ministrit të Brendshëm, ishte nënshtruar një procesi të fortë vettingu. Por sipas tij, askush nuk do të shantazhojë askënd. Nëse ka individ të caktuar në policinë e shtetit që ndihen të rrezikuar dhe nën presion, sipas tij, për shkak të këtij ligji, bën mirë që të ndihen në këtë presion. Elona Gjylmi, ne të falenderojmë për të gjitha detajet që ndave me ne. Maqedonia e Veriut zgjodhi kreun e ri të shtetit në raundin e 2 të zgjedhjeve presidenciale. Kandidati i LSDM-s në pushtet, Stevo Pendarovski, mundi me 51.7% të votave rivalen e VMRO DPMNE-s Gjordana Siljanovska. Pendarovski premtoi të jetë president i të gjithëve. Stevo Pendarovski, kandidati i socialdemokratëve të kryeministrit Zoran Zaev, është presidenti i ri i Maqedonisë së Veriut. Me 51.7% të votave ai mundi në balotazh kandidaten e VMRO DPMNE-s Gordana Siljanovska Davkova, e cila mori 44.68%. Në fjalimin e fitores, Pendarovski tha se do të jetë presidenti të gjithëve. Qytetar, burra e gra Maqedonas, shqiptar, turq, serb, rom, bosnjak e të gjithë të tjerët që votuan në zgjedhjet demokratike dhe evropiane, vendosën se ne duhet të bëjmë përpara së bashku. Mora përgjegjësinë për të qenë presidenti të gjithëve dhe i tillë do të jem. Zajedno napred. Kryeministri Zoran Zaev pohoi se Maqedonia e Veriut kishte zgjedhur të dielën një president europian. Kjo fitore na hap rrugën për të vazhduar përpara të gjithë së bashku me Stevo Pendarovski. VMRO DPMNE u ankua për parregullsi gjatë procesit zgjedhor, ndërsa kandidatja e saj Gordana Siljanovska e pranoi se rezultati ishte i qartë. E di që kandidati rival fitoi, por nuk mendoj se unë humba betejën, as si individ dhe as si kandidate e VMRO DPMNE-s. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve njoftoi se 46.63% e rreth 1.8 milion qytetarëve me të drejtë vote morën pjesë në zgjedhje. Votimi u konsiderua si një sprove politikave pro-perëndimore të qeverisë. Stevo Pendarovski mbështeti marrëveshjen e qeverisë me Greqinë për emrin e vendit, në këmbim të antarësimit në NATO dhe afrimit me Bashkimin Evropian.
ndërsa Gordana Siljanovska dhe partia e saj e kritikuan dhe kundërshtuan atë. Vi për të mbjellë farat e kulturës së bashkëpunimit dhe solidaritetit. Me këtë mesazh ju drejtua Papa Francesku popullit të Maqedonisë së Veriut në prag të vizitës së tij ditën e martë. Ndjekim dhe fjalën e kreut të Selisë së Shenjtë. Fratelli e sorelle della Macedonia del Nord. Të dashur vëllezër dhe motra të Maqedonisë së Veriut, përmes këtij mesazhi të shkurtër, do të doja të shprehja gëzimin dhe ndjenjat e afeksionit që ndjej për ju dhe kishën tuaj. Sot më shumë se kur ekziston nevoja për promovimin e kulturës së bashkëpunimit dhe vëllazërisë. Unë do të vi mes jush për mbjelljen e këtyre farave, i bindur se toka juaj është pjellore, se do t'i mirëpres ato e do të prodhoj fruta. Sicuro che la vostra è terra buona. Bukuria e veçantë e vendit tuaj vjen nga shumëllojshmëria e kulturave dhe bindjeve fetare të atyre që banojnë atje. Mozaikët më të bukur janë ata që janë të pasura në ngjyra. Ja besoj vizitën time, ndërmjetësimit të një shenjtoreje të madhe, një bie të tokës suaj, Nën Terezës. E lindur në Shkup përmes hirit të Zotit, ajo u bë një misionare e guximshme e Krishtit në botë, duke u dhënë lehtësime dhe dinjitet të varfërve. Miq të dashur, le të përgatitemi për vizitën tonë përmes lutjeve, që ajo të jetë e frytshme për popullin tuaj. Zoti ju bekoft. Perché sia fecondo di pace e di ogni bene per tutti. Ne rikthehemi aktualitetit politik në vend. Partia Demokratike ka refuzuar ftesën e Kuvendit për të dërguar vëzhgues në Komisionin për Reformën Zgjedhore. Sekretari i përgjithshëm demokrat Gazmend Bardhi shprehet në shkresë se opozita nuk mund të ulet në një tryezë emri të cilëve është pjesë e dosjeve në hetim për blerje votash. Parlamenti është produkt i zgjedhjeve të diktuar dhe të blera nga krimi organizuar. Komisioni i Reformës Zgjedhore, njësoj si Parlamenti, nuk ka legjitimitet për realizimin e reformës. Në përbërje dhe drejtim të komisionit ka individ që duhet të ishin në burg për krime elektorale, thuhet në reagimin refuzues të PD-s për të marrë karigën e vëzhguesit në Komisionin e Reformës Zgjedhore. E ndërkohë që kriza politike vijon, Shqipëria hyn në aktivitetet e javës së Europës. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, tha se synimi mbetet te zbatimi i reformave, kurse ministri i jashtëm në detyrë, Gen Cakaj, tha se Shqipëria po pret çeljen e negociatave. Pozitive është sipas tij fakti se edhe në sondazhin e fundit, pjesa dërmuese e shqiptarëve e dëshirojnë integrimin në Bashkimin Evropian. Shqipëria pret këtë muaj rekomandimin për herë të dytë të Komisionit Evropian për hapjen e negociatave, por vendet anëtare nuk do ta shqyrtojnë si mundësi të paktën deri në shtator. Sot mbërrin në Tiranë një grup deputetësh holandez nga Komisioni i Integrimit, të cilët do të shohin ecurinë e të gjitha reformave dhe zhvillimet politike në Tiranë, para se të vendosin nëse do të jenë pro çeljes së procesit të negociatave mes Shqipërisë dhe familjes së madhe europiane. Kjo vizitë fakt mbledhse vjen vetëm 2 ditë para vizitës së shefes së diplomacisë europiane, Mogherini, e cila merr pjesë në samitin e Bërdobriumit. Samiti i cili zhvillohet pas atij të Berlinit dhe sjell në Tiranë sërish liderët e Ballkanit Perëndimor. Deputetët holandez do të përcjellin në parlamentin e tyre edhe një raport lidhur me rezolutën e miratuar nga parlamenti holandez për heqjen e vizave me Shqipërinë. Të nderuar shikues, në studion e Ditarit jemi rikthyer me të ftuarin e orës 13. Zoti Arben Çeku, ish ambasadori i Shqipërisë në Maqedoni dhe Kosovë, është sot me ne. Mirëditë dhe mirë se vini. Faleminderit për ftesën. Duke u referuar detyrës suaj të mëparshme, sigurisht që me aktualitetin Maqedoni do ta nisim. Ata tashmë ka një president të ri i cili me sa thuhet dhe duket do të prezantojë edhe komunitetin shqiptar. Çfarë ju thot emri i Pendarovskit? Së pari do thoya që këto rezultate dëshmojnë një fitore të trefisht për Maqedoninë. E para është fitoria e kandidatit LSDM Pendarovski, pra fitoria zyrtare. E dyta është edhe fitoria e kandidatës së opozitës, e cila pavarësisht se nuk u kualifikua dhe nuk fitoi, mori një rezultat shumë të mirë në mazhorancë në komunat e dominuara nga maqedonët, në pjesën ku jetojnë maqedonët në shumicë. Dhe e treta dhe më e rëndësishme është që shqiptarët me votën e tyre dëshmuan edhe një herë që kanë në dorë çelësat e stabilitetit të vendit dhe ardhmërinë e Maqedonisë. Janë një
faktor shtetformues që e dëshmojnë me votimet, qoftë në referendumin për ndryshimin e emrit, por edhe në votimet për kreun e shtetit, që ka tregon se edhe sjellja e ardhshme e këtij presidenti duhet të reflektojë mbi këtë vot që shqiptarët i dhanë atij. Duhet të bëhet qartë se nga gjithë rezultatet dëshmohet se fitoren Pedarovski e mori nga komunat ku jetojnë shqiptarët dhe në një farë mënyre ai mund të konsiderohet edhe presidenti i shqiptarëve, sepse pa votën e shqiptarëve Pedarovski do ishte i humbur, për shkak se në pjesën tjetër të territorit të Maqedonisë kundër kandidatit e tij mori një numër shumë të madh votash, më shumë se sa çka marr kandidati Pendarovski kur ishte atëherë kandidat në 5 vite më parë. Kjo tregon që Maqedonia ka hyrë në një rrugë të mbarë dhe shqiptarët duhet që të konvergojnë fuqinë e tyre politike tashmë në parlament dhe në sfidat e tjera që lidhen me interesin e shqiptarëve, por edhe me trendin euroatlantik të Maqedonisë. Ky është një kontribut që ata kanë dhënë jo thjesht për zgjedhjen një presidenti, por për përcaktimin e të ardhmës së Maqedonisë në NATO dhe një vend kandidat për në Bashkimin Evropian. Duke analizuar si të tillë situatën dhe pozicionin e komunitetit shqiptar në Maqedoni pas këtij procesi zgjedhor, a besoni se do të influencojë drejt për drejt në cilësinë e jetesës dhe në vendimarrjen e shqiptarëve atje? Nuk besoj që do të ketë një efekt të drejtë për drejtë, natyrisht që përgjegjësia e përgjegjësia e partive politike përfaqësuese në parlament apo jashtë është më e madhe dhe duhet të gjenden disa rrugë të tjera më të rëndësishme dhe më konkrete për të realizuar disa aspekte të drejtave të shqiptarëve, qoftë për zbatimin e ligjit të gjuhës, por edhe sidomos në aspektin ekonomik, sepse përtej gjithë këtyre zhvillimeve pozitive ka një zhvillim shumë negativ që lidhet me emigracionin e madh, sidomos tek popullata shqiptare që vërshojnë drejt vendeve të Bashkimit Evropian dhe një zbrazje e territorit dhe përveç tjera është edhe një humbje e madhe ekonomike dhe e fuqisë ekonomike të shqiptarëve në Maqedoni. Që gjithsesi një fenomen Ballkanës, nuk është një rast i izoluar vetëm Maqedonia e Veriut apo jo? Është një fenomen Ballkanës, por gjithsesi tek pjesa shqiptare në Maqedoni ka disa efekte shtesë specifike për sa i përket edhe përqindjes së popullatës shqiptare në Maqedoni. Megjithatë, ka lajme të mira. Maqedonia e Veriut ishte vetmja le ta themi që u komplimentua në takimin jo formal të Berlinit dhe kjo kryesisht për shkak të zgjidhjes së konfliktit me çështjen e emrit. Megjithatë, ajo që bën përshtypje në këtë proces zgjedhor, pavarësisht rezultatit i cili tashmë është certifikuar edhe zyrtarisht, është fakti se përqindja e njerëzve të cilët morën pjesë në votime ishte kryesisht e ulët, më shumë se 40% që zgjedhin presidentin e Republikës tyre. Në përgjithësi ka patur këtë lloj përqindje, sidomos për zgjedhjen e presidentit, aq më tepër që Maqedonia ka këtë që asnjë president nuk është zgjedhur dot drejt për drejt në raundin e parë, por është dashur një raund i dytë dhe në raundet e dyta sigurisht përqindja gjithmonë do të jetë më e ulët, por në tërësinë e vet zgjedhja e presidentit nuk është në një interes shumë i madh i qytetarëve. Janë partitë politike ata që bëjnë fushatën politike për zgjedhjen e presidentit dhe është një traditë që ndoshta do të vi koha që duhet të shkëputemi nga kjo dhe do të ketë kandidat për te forcave politike, por në rastin konkret njerëzit janë të lodhur nga pjesëmarrja në zgjedhje, sapo ishte referendumi para disa kohësh, ishin zgjedhjet parlamentare, pra Maqedonia në tërësinë e vet ka një numër shumë të madh zgjedhjesh. Ne të paktën e kemi të rezervuar këtë humbje kohe për shkak se presidenti në Shqipëri zgjidhet në parlament dhe kjo është një gjë që mund të ketë efektet e veta pozitive, negative, por në përgjithësi i rezervon kohën qytetarët, paktën nuk ja humbet kohën në fushatën zgjedhore. Megjithatë, jo të gjitha lajmet për Ballkanin dhe për proceset integruese në cilat po kalon dhe momentet akute në cilat jemi përfunduan tek procesi dhe takimi informal i Berlinit. Tashmë kemi një tjetër takim të rëndësishëm, bëhet fjalë për samitin e Brdo-Briunit i cili mbahet në kryeqytet. Presim Vučić, i cili do të vijë me delegacionin serb në Tiranë, ndërkohë që do të jenë delegacioni i Kosovës dhe vendeve të tjera ballkanike. Cili do të jetë zhvillimi i cili pritet nga ky takim? Një gjë e rëndësishme apo sërish një takim tjetër formal i cili nuk do të prodhojë rezultate konkrete? Duke lexuar gjitha zhvillimet e pararendëse të këtij samiti që do zhvillohet në Tiranë, në fakt nuk është se pritet ndonjë hop i madh cilësor apo ndonjë zhvillim i papritur. Në këndvështrimin tim do ketë një përsëritje të objektivave që kanë vetet e Ballkanit Perëndimor dhe natyrisht një retorikë e njohur tashmë nga Brukseli, aq më tepër që këtë retorikë e bën zonja me Mogherini që është në fundin e mandatit të saj, për fat të keq pa një rezultat konkret
të gjithë mandatit që pati dhe nuk është se solli ndonjë hop cilësor për ndonjë nga pikat e agjendës së Ballkanit Perëndimor në drejtim të integrimit në Bashkimin Evropian. Kështu që samitin i Tiranës natyrisht që është i dobishëm, do të jetë një samit që do rifreskojë agjendën dhe vullnetin pozitiv të këtyre vendeve për bashkëpunim, por jemi ende larg, aq më tepër që ky samit zhvillohet pak kohë para zgjedhjeve për Parlamentin Evropian dhe nuk dihet si do të jetë konfigurimi dhe fuqia politike e Bashkimit Evropian dhe nga ana tjetër kemi edhe zhvillime të tjera përreth si kriza në Shqipëri. Pra, ju nuk e keni fituar bindjen se diçka nga samiti informal i Berlinit mund të ndikojë që samiti i Brdo-Briunit të prodhojë diçka për te, sidomos në relatën mes Kosovës dhe Serbisë. Samiti i Berlinit u koncentrua kryesisht tek çështja e bisedimeve Kosovë-Serbi dhe mbrojtja e territorialitetit dhe sovranitetit të Kosovës, dhe kjo theksohet dhe kjo është lajmi më pozitiv për stabilitetin e rajonit, kurse për sa i përket samitit të Briunit në Tiranë kam përshtypjen që nuk është se do të ketë ndonjë zhvillim shumë të madh, aq më tepër që në këtë samit figura më e lartë përfaqësuese nga Bashkimi Evropian është Mogherini, që nuk ka ndonjë fuqi dhe nuk përfaqëson ndonjë perspektivë në funksion të integrimit të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Megjithatë, lajm përbën një tjetër informacion se lëvizja vetëvendosje, e cila tashmë është instaluar edhe në Tiranë, ka paralajmëruar protesta për vizitën e Vučić ose pjesëmarrjen e tij në këtë samit. Unë nuk dua të komentoj këtë, po do thoja se këtë samit dhe këtë pjesëmarrje në samitin e Tiranës e parashikon një protokoll pak më i gjerë dhe kjo nuk është se këto lloj protestash natyrisht tregojnë një mospajtim të një kategorie të shoqërisë, por nga ana tjetër ne nuk jemi një vend që refuzojmë dialogun, tryezat, as më tepër bashkëpunimin rajonal. Ne kemi një objeksion të qartë për integrimin e rajonit mes vetes edhe integrimin e rajonit në Bashkimin Evropian. Dhe Tirana duhet ta luajë këtë rol, pavarësisht se duhet të ruajë edhe specifikat në bashkëpunim me gjitha vendet e rajonit, pra edhe në raport me Serbinë, duhet që Tirana duhet i kalojë të gjitha marrëdhëniet nëpërmjet Kosovës dhe nuk mund të kemi ne drejt për drejt me Serbinë, pra kemi bërë disa hapa të përshpejtuar që nuk kanë qenë të dobishëm dhe koha ka treguar që nuk kanë qenë të dobishëm, sepse të gjithë raportet tona me Serbinë janë të destinuara të kalojnë nga Prishtina. Megjithatë, në impresionet që kemi nga takimet formale dhe ajo që është parë dhe transmetuar në media, nuk duket sikur Tirana ka një ngërç me Serbinë zyrtare. Nuk ka ngërç, është një marrëdhënie zyrtare, por edhe personale mes dy kryeministrave të Shqipërisë dhe të Serbisë. Nëse bë një bilanc nga takimi i tyre i parë deri te kjo e fundit, unë nuk shoh se ka patur ndonjë sukses në fakt konkret në gjithë këtë agjenda angazhim politik. Më vjen keq që u duk se kryeministri i Shqipërisë është pjesë e indirekte e agjendës për ndryshimin e kufive në Kosovë. Kjo është shumë e rrezikshme dhe e padobishme, qoftë për përfaqësimin politik të Shqipërisë, por edhe në raport me rajonin dhe stabilitetin rajonal. Zoti Çeku, u duk apo ju keni bindjen se është zoti Rama pjesa e atij plani? Unë rezervohem gjithmonë ta them përderisa nuk kam fakte të mjaftueshme. Natyrisht kam marrë në konsiderat deklaratën e Carl Bildt dhe të deklaratat të tjera dhe shoh me shumë rezervë dhe e kam shprehur shqetësimin që minimalisht Tirana zyrtare nuk duhet të përzihet në bisedimet me Beogradin, sepse ne nuk duhet bijem në kurthin e bisedimeve për zgjidhjen e çështjes së shqiptarëve me serbët. Kjo nuk është një çështje mes shqiptarëve dhe serbëve, kjo është një çështje edhe thirrja e zotit Haradinaj. Kjo është një çështje mes Kosovës edhe Serbisë dhe ne normalisht duhet të vijojmë politikën e jashtme që është bërë nga qeveritë të majta dhe qeveritë të djatha dhe kapërcime të tjera aventureske natyrisht që nuk sjellin ndonjë produkt të dobishëm. Kemi lënduar her pas here përfaqësimin zyrtar të Kosovës, e kemi vënë në pozita të vështira, siç ishte kjo me rastin Haradinaj në Berlin, por edhe raste të tjera si takimi i Nishit tek shumë rast duhet i përmend. Por edhe kemi krijuar iluzione të paqarta edhe tek partnerët ndërkombëtar, të cilët bazuar në vullnetin e mirë për të zgjidhur problemet edhe për të mbështetur dialogun Kosovë-Serbi, edhe kanë mbyllur një sy nga ndërhyrja e Tiranës.
por ndërhyrja e Tiranës nuk është e dobishme në këto raste, sepse ne nga fillimi kemi besuar Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian që ka lehtësuar gjithë procesin e dialogut dhe bashkëpunimit Kosovë-Serbi. Dhe Shqipëria ka një rol minimal, ne nuk mund të marrim përsipër një rol më të madh se sa që kemi fuqi ta luajmë. Ne kemi probleme të mjaftueshme për të zgjidhur brenda vendit dhe ironikisht duket se nga angazhimi tek fqinjet kemi harruar të zgjidhim problemet tona në shtëpi. Pikërisht, për të kapërcyer shpejt në këto minuta nga tema në temë, pas këtij samiti, zhvillimeve në Berlin dhe gjithë kësaj zhurme, a besoni se Tirana do të arrijë të bëjë diçka për veten e saj për të kaluar edhe këtë ngërç të fundit para zgjedhjeve? Tani duket që majoranca dhe opozita janë dy makina që udhtojnë me shpejtësi drejt njëra tjetrës, edhe së pari a kanë të njëjtin drejtim? Shumë njerëz mendojnë që gjithë ky udhtim në drejtim të njëjtë kundër njëri tjetrit do të jetë i rrezikshëm, por besoj që nuk dua të them atë që thuhet në rrugë që do t'i mbaroj karburanti dhe nuk do të arrijnë të përplasen, por do thoja që pavarësisht argumenteve dhe kundërargumenteve që janë në të dy palët, unë besoj fort që do të gjendet momenti që leadershipit në të dy krahët të vënë interesat e vendit para interesave partijake dhe politike dhe vendi të ketë një zgjidhje politike, një zgjidhje e cila bazohet në traditën e mirë të marrëveshjeve të bashkëpunimit për hir të vendit, për hir të ardhmërisë dhe integrimit. Dhe unë besoj që askush nuk do një përplasje të madhe në Shqipëri, pavarësisht protestave që janë në rrugë dhe duket që ka një hendek mes palëve, gjithsesi do të gjende në momentin e dur urat e mjaftueshme të komunikimit. Pra, po aludoni sërish për një marrëveshje dhe të gjithë në zgjedhje? Askush nuk dëshiron që Shqipëria të futet në një konflikt dhe askush nuk besoj që do të kishte fuqinë të merrte përsipër përgjegjësi të një përplasje në Shqipëri, qoftë majoranca, qoftë dhe opozita. Dhe arsyeja më thotë që një zgjidhje do të vi patjetër sepse shqiptarët presin zgjidhje të pjekura, shqiptarët nuk presin përplasje, nuk presin viktima. Viktimat nuk i duhen askujt. Por a është klasa politike në sinkron me pritshmëritë e shqiptarëve? Besoj që ka element me koshiencë tek këto dy palët që shohin përtej emocioneve politike, përtej emocioneve që t'i japin protestat apo emocioneve që t'i jep pushteti dhe kontrolli i tërësishëm i pushtetit. Pra kemi një forcë politike që ka të gjitha pushtetet formalisht dhe kemi një forcë politike ose një koalicion opozitar që ka pushtetin në rrugë. Këta të dyja nuk mund të vazhdojnë për një kohë të gjatë. Politika do të futet në institucione dhe natyrisht institucionet duhet që të gjejnë zgjidhje dhe do të jenë gjithë përfshise dhe gjithë përfaqësuese. Nuk mund të vazhdohet me eskalim të tensioneve dhe të retorikës së dhunës. Prandaj mendoj se edhe faktori ndërkombëtar, por edhe politikanët në Tiranë do të gjejnë një konsensus dhe do të konvergojnë aty ku është interesi i Shqipërisë dhe jo aty ku është vetëm interesi një force politike apo i një pushteti të caktuar. Koha ka treguar që asgjë nuk është e përjetshme në Shqipëri, sidomos pas viteve 90, pushtetet janë të ndryshueshme dhe gjithmonë aty ku është dukur që nuk ka asnjë lloj zgjidhje, gjithmonë ka patur një zgjidhje. Urojmë që të flasë koshienca, kështu siç thoni ju, dhe faleminderit për sot. Faleminderit për ftesën. Të nderuar shikues, ne rikthehemi me të tjera zhvillime, mbetemi në aktualitet. Ka arritur në 100 numri i personave të cilët janë paraqitur për ndihmë mjekësore në spitalin e Bulqizës këtë të hënë, pasi kanë patur simptoma të helmimit. Gati gjysma e personave të prekur janë fëmijë. Autoritetet dyshojnë se helmimi i banorëve të qytetit të vjetër në Bulqiz mund të ketë ardhur nga uji i pishëm, por ende nuk ka një përgjigje zyrtare të analizave të cilat aktualisht po kryhen në Tiranë. Në Bulqiz në ditën e tretë vazhdon të rritet numri i personave që shfaqin simptoma të helmimit. Burime zyrtare pranë spitalit të Bulqizës bëjnë me dije se deri më tani janë paraqitur për ndihmë mjekësore 100 persona. Gati gjysma e personave janë fëmijë, ndërsa simptomat që shfaqin janë pothuajse të njëjta tek të gjithë pacientët, dhimbje barku dhe të vjella.
Autoritetet dyshojnë se elmimi mund të ketë ardhur nga uji i ujësjellësit dhe për këtë arsye kanë apeluar që ky ujë të mos përdoret deri në një njoftim të dytë. Edhe pse mostrat të ujit janë dërguar për analiza në Tiranë, deri më tani ende nuk ka asnjë përgjigje zyrtare. Ndërkohë besohet se numri i personave të prekur nga elmimi është edhe më i lartë nga ai që janë paraqitur për ndihmë mjekësore, pasi ka persona që nuk pranojnë të marrin ndihmën në spital. Fatmirësisht deri më tani nuk janë paraqitur persona me komplikacione të rënda për shkak të elmimit. Lidhur me sigurinë ushqimore dhe shpërsimin e ndëshkimit penal ndaj abuzuesve, Ministria e Bujqësisë thirrri në takim grupet e interesit. Në praninë edhe të kryeministrit Rama numëroi me 10 raste denoncimesh për biznese, të cilat kanë cënuar sigurinë ushqimore me cilësinë e produktit apo dhe afatin e skadencës. Për këto raste, sipas kreut të qeverisë, organet e drejtësisë nuk kanë bërë asnjë veprim. 65 materiale kallëzuese të tilla që janë referuar në periudhën tetor 2017 tetor 2018 dhe siç e thash përfundojnë në kosh. Këtu ne jemi të vendosur që të vendosim në kodin e ri penal ndëshkimin me heqje lirie, me ndalim përgjithmonë të personit për të marrë më me atë aktivitet në jetën e vetë, jo vetëm me, por gjithë jetën nuk mund merret më me atë aktivitet, dhe patjetër edhe me dëmshpërblimet përkatëse. E njëjta gjë tek neni tjetër, importimi, prodhimi dhe tregtimi i ushqimeve, pijeve, barnave dhe artikujve tjerë ushqimor skaduar, quhen në Shqip, në sasirat konsiderueshme, makarona, në produktet mishit, vetëm me tonelata në një operator biznesit ushqimor, dhe për fat keq, çfarë ka ndodhur? Asgjë. Për prokurorin, kjo nuk përbën një çështje. Ka qenë i shqetësuar misioni i Fondit Monetar Ndërkombëtar për ekonominë pas vizitës 2 javore në Tiranë. Porosit për qeverit kanë qenë të qarta dhe të prera. Rishikonin ndërhyrjet e fundit, të cilat i keni bërë me sistemin e taksave, luftoni informalitetin dhe rrisni të ardhurat si forma e vetme për të ulur borxhin. Megjithatë, më shumë detaje nga takimi dhe porositë e sotme nga Fondi Monetar Ndërkombëtar do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me Aurora Sulçin, e cila e ka ndjekur nga afër takimin e sotëm. Aurora, cilat janë porositë kryesore dhe tërheqjet e veshit për Shqipërinë? Përshëndetje Alba, në fakt ka qenë i prerë dhe shumë i qartë Fondi Monetar Ndërkombëtar në mbyllje të vizitës 2 javore në Tiranë. Ka kërkuar qeverisë shqiptare të ketë kujdes, pasi rritja ekonomike këtë vit nuk do të jetë më në nivelet që kishte parashikuar. FMN ka rishikuar në ulje rritjen ekonomike për Shqipërinë gjatë vitit 2019 nga 3.7% që ishte parashikimi fillestar në 3.5%. Dhe kjo jo pa qëllim. Janë disa rrisje të cilat kërcënojnë ekonominë shqiptare. E para është në krahun e të ardhurave, duhen mbledhur më shumë taksa e tatime nga administratat tatimore, duhet luftuar informaliteti. FMN shpreh qartazi kundër të gjitha ndërhyrjeve fiskale që qeveria ka bërë në 2 vitet e fundit në sistemin e taksave. Kujtojmë këtu uljen e taksës biznesit vogël, ndërhyrjen në tatimin mbi vlerën e shtuar, ndërhyrjen që ka bërë tek tatimi mbi fitimin, por padyshim edhe gjitha lehtësitë që janë dhënë për sektorin e turizmit. Kujdes sot FMN, rishikoni, bëni korrigjim fiskal, rrisni të ardhurat. Kjo është forma e vetme që qeveria ka për të ulur borxhin publik. FMN përjashton një shkurtim të mëtejshëm të shpenzimeve publike, pasi ashtu si shefi i misionit theksoi qartazi në konferencën për shtyp të zhvilluar në këtë tryez vetëm pak minuta më parë, qeveria shqiptare dhe shqiptarët ka nevojë për rrugë, ka nevojë për investime kapitale e në këtë drejtim nuk duhet të ketë shkurtime. Shefi i misionit FMN-s ka dhënë mesazhe të rëndësishme edhe për sa i përket partneritetit publik-privat. Duhet jetë shumë e kujdesshme qeveria. FMN kërkon që të mos jepen më kontrata PPP, ndërkohë që ministri i Financave zonja Anila Denaj ka deklaruar se tashmë është zbritur një grup pune me urdhër të
qeverisë, i cili po koordinon për marrjen e informacionit nga të gjitha ministritë e tjera, informacionit ekonomik, informacionit juridik, për të kaluar në skaner të gjitha koncesionet, cilat janë dhënë deri më tani, e më pas do t'i kërkohet një asistencë Fondit Monetar Ndërkombëtar për cilëtu një grup pune e për të analizuar se çfarë do të bëhet me PPP-t. Këshilla tjetër që Fondi Monetar Ndërkombëtar dha, ka qenë ajo me kujdes me korporatën shqiptare të investimeve. Kujtojmë që është një nismë ligjore e cila është kundërshtuar ashpër edhe nga opozita për shkak të risqeve që do të ketë. E duket se në këtë drejtim është shqetësuar është edhe Fondi Monetar Ndërkombëtar që kërkon qeverisë shqiptare të ketë kujdes me këtë drafti, ka bërë disa rekomandime për të mos kaluar në formën aktuale. E ndërkaq Ministria e Financave deklaroi se gjitha këto rekomandime po rishikohen e padyshim më pas do dilet me një draft tjetër. Këto kanë qenë ndër rekomandimet kryesore që janë dhënë deri më tani, po vlen teksohet Alba që ka qenë një ndër deklaratat më të qarta dhe më të prera që Fondi Monetar Ndërkombëtar ka dhënë deri më tani në Shqipëri, si në periudhën kur ka qenë një bashkëpunim më të ngushtë në bashkëpunimin 3 vjeçar pas ardhjes në qeveri të Ramani, kujtojmë mandatin 2013, më pas edhe tani që bashkëpunimi është disimi i lire, nuk janë të lidhur le të themi janë thjesht në rolin e këshilluesit. Aurora, referuar situatës aktuale, sa e aftë dhe e gatshme është Shqipëria të zbatojë direktivat e dhëna sot nga Fondi Monetar Ndërkombëtar? Pa dyshim që qeveria shqiptare nuk do ta ketë lehtë që të marrë parasysh të gjitha rekomandimet që jep Fondi Monetar Ndërkombëtar, edhe për faktin se do të ketë impakt e një pjesë e madh grupimesh, pra do të ketë impakt social e thëndryshe. Kujtojmë që qeveria shqiptare ndërmori disa lehtësi për ndihmuar fasha të caktuara, siç ishte biznesi i vogël në fëmijët uljes taksave apo edhe uljes së TVSH-s në sektorin e turizmit në 6% nga 20% që ishte niveli i përgjithshëm, pikërisht për ndihmuar këta sektor. E padyshim rikthimi pas do të shkaktonte pakënaqësi. Gjithsesi duhet parë në rast se qeveria do t'i marrë parasysh apo jo rekomandimet e FMN-s. E thash dhe më lart, tashmë marrëdhënia atyre nuk është domosdoshmërisht kushtëzuese dhe FMN ndodhet vetëm në rolin e këshilluesit për qeverinë shqiptare. Por gjithçka do të varet edhe nga mënyra se si mund të menaxhohen edhe instrumentat të tjerë që kanë në dorë ekzekutivi shqiptar. Kryesorja është mblidhen më shumë të ardhura në buxhet. Kjo mund të realizohet edhe nëpërmjet luftës kundër informalitetit. E thënë ndryshe ata që nuk kanë paguar deri më tani të paguajnë, gjë që pavarësisht nismës madhe nëse kujtojmë gjithë në shtator të 2017-s, akoma mbetet një sfidë gati e papërballuar nga qeveria shqiptare. Aurora Sulqe, producente ekzekutive e ekonomisë Suna A2 CNN, falenderojmë për të gjitha informacionet dhe porositë e FMN-s që i sollet drejt për drejt këtu në ekranin tonë. Besimtarët musliman nisin sot muajin e shenjtë të Ramazanit, i cili do të mbyllet në datë 4 qershor me faljen e Bajramit. Ajo që e dallon këtë muaj është agjërimi, të cilin e kryejnë njëkohësisht të gjithë besimtarët në çdo vend të botës. Nderuar besimtarë, koha në të cilin jetojmë shfaq probleme të shumta më shqetësuese janë ato që ndodhin brenda familjes shqiptare, ku shpesh herë ekuilibrat dhe vlerat lëkunden, duke prishur mbarvajtjen e jetës shoqërore në tërësi. Lut Zotin që ky muaj i begat e i paqt të na kthej vëmendjen tek familja, tek lidhja e mrekullueshme mes pjesëtarëve të saj. Prindër të dashur, transmetoni tek familjet tuaja mesazhin e dashurisë dhe paqes. Edukojini fëmijët tuaj me dashuri për atë dhe unë, për tjetrin dhe jetën. Jepuni atyre shpresë, kaloni më shumë kohë me familjen që ta bëni gjithnjë e më të fortë, shtyllën më të rëndësishme të shoqërisë. Të nderuar motra dhe vëllezër, Ramazani është një ftesë hyjnore e përvitshme drejt njohjes së përgjegjësive tona në raport me Zotin e Lartësuar, me veten, familjen, të afërmit dhe shoqërinë. Ne kemi nevojë të pendohemi për gabimet tona dhe kur jemi agjërueshëm është momenti i duhur t'i kërkojmë Zotit falje. Shpalosim dhe zhvillimet e fundit të ndërkombëtare. Pak ditë para rinisjes së një raundi kritik bisedimesh mes Kinës dhe Shteteve të Bashkuara, presidenti Donald Trump kërcënon me përforcimin e tarifave ndaj mallrave kineze. Kjo ka vënë menjëherë në alarm bursat aziatike dhe ato amerikane, të cilat kishin shpresuar përfundin e luftës tregtare mes dy superfuqive. Presidenti amerikan Donald Trump ka ripërsëritur se mund të rrisë tarifat ndaj mallrave kineze, çka ka sjellë rënien e bursave në Azi deri në 5%. Kjo deklarat vjen teksa Shtetet e Bashkuara dhe Kina përgatiten për një raund tjetër bisedimesh duke nisur nga dita e mërkurë. Ndërsa tashmë pas këtij presioni, raportohet se zyrtarët kinesë po konsiderojnë anullimin e negociatave. Paralajmërimi i Trump ka krijuar në fakt shqetësime për të gjithë botën, teksa janë goditur edhe bursat në SBA, veçanërisht ato kompani që tregtojnë apo importojnë pjesë nga Kina.
Rreziku është që tarifat ndaj 200 miliard dollarëve mallra kineze të rriten nga 10% në 25%. Arsyeja për këtë reagim të presidentit amerikan është se ai beson që negociatat po lvizin shumë ngadalë. Java përpara do të jetë kritike për bisedimet që mund të japin fund një lufte tregtare tashmë një vjeçare. Tragedia erore në Rusi, një avion bën ulje të detyruar pak pas nisjes nga aeroporti i Moskës, duke u përfshirë nga flakët. 41 persona humbën jetën, mes të cilëve 2 fëmijë dhe një stjuardesë. 41 persona humbën jetën pasi një avion rus bëri ulje të detyruar dhe u përfshi nga flakët, pak minuta pas nisjes nga aeroporti i Sheremetjevos në Moskë. Xhirimet dramatike nga vendi i ngjarjes tregojnë pasagjerët teksa përdorin rrëshqitëset e emergjencës për të shpëtuar zjarrit. Të mbjetuarit sugjerojnë se avioni Sukhoi Superjet 100 ishte goditur nga një rufe, por kompania ruse Airloft bëri të ditur se mjeti ishte kthyer në aeroport për shkaqe teknike. Mes viktimave janë 2 fëmijë dhe një stjuardesë. Në bord gjendeshin 73 pasagjerë dhe 5 pjesëtar të ekuipazhit. 5 persona janë shtruar në spital. Të mbjetuarit janë 37, 33 prej të cilëve pasagjerë dhe 4 pjesëtar të ekuipazhit. Avioni u nis nga aeroporti në 18:02 minuta të orës lokale me destinacion Murmanskin. Pak minuta pas nisjes, piloti sinjalizoi probleme teknike mes kushteve të këqija të motit. Raportet fillestare sugjeruan se avioni ishte përfshirë nga flakët para se të ulej, por burimet të cituara nga agjencia ruse e lajmeve Interfax pohuan se zjarri shpërtheu pas një ulje të dhunshme. Avioni ul me serbatorët e mbushur plot me karburant pasi ekuipazhi humbi kontaktet me kullën e kontrollit dhe vendosi se ishte shumë e rrezikshme të lëshonte karburantin mbi Moskë, shkruan Interfax. Kryeministri Dmitri Medvedev urdhëroi ngritjen e një komisioni të posaçëm për hetimin e ngjarjes. Pas një përplasje të ashpër, disa detore, ripi i Gazës dhe Izraeli u dakordsuan për armëpushimin. Të paktën 4 izraelitë dhe 23 palestinezë mbetën të vrarë gjatë sulmeve gjatë fundjavës, kur militantët nga ana e palestinezëve kanë lëshuar qindra raketa, ndërsa Izraeli u kundërpërgjigj me sulma errore dhe tanke. Një kanal televiziv i drejtuar nga Hamasi, lëvizje militante që kontrollon Gazën, njoftoi se të dyja palët ishin dakordsuar për rreshtjen e akteve armiqësore, duke nisur nga ora 4:30 të së hënës. Egjipti thuhet të ketë ndërmjetësuar për armëpushimin me mbështetjen e Kombeve të Bashkuara dhe Katarit. Forcat izraelite të mbrojtjes nuk e përmendën asnjë moment armëpushimin, por ushtria njoftoi se kishte hequr masat mbrojtëse të vendosura ndaj banorëve në jug të Izraelit. Në orët e para të së hënës, autoritetet e Tel Avivit thanë se militantët kishin lëshuar 690 raketa në 48 orët e fundit. Si kundërpërgjigje, Izraeli shënjestroi 350 zona, të cilat i përkasin Hamasit dhe xhihadistëve islamik. Momenti për të rejat nga sporti. Gara në kampionatin shqiptar është drejt fundit me Partizanin që po përgatit festën e titullit pas qerek shekulli pritje. Në Qipro triumfoi ish zëvendës trajneri i Kombëtares Paulo Tramezani, ndërsa të hapura mbetën disa prej ligave më të mëdha, nga Anglia në Gjermani dhe Holand. 2 pikë për të rikthyer te titulli pas më tepër se çerek shekulli pritje. Partizani ka shansin që në derbin me Tiranën të mbyll garën në kampionat, me fitore përballë rivalëve të përjetshëm të kuq do të festonin, pavarësisht rezultatit të Kuksit në Gjirokastër. Distanca prej 10 pikësh nga ndjekësit bën që Partizani të ketë luksin e festës së titullit edhe me një barazim ose humbje në rast se Kuksi nuk fiton ndaj luftëtarit. Nëpër Europë, një pjesë e madhe e fituesve janë përcaktuar. Më i fundit ishte Paulo Tramezani. Ish zëvendës trajneri kombëtares u shpall kampioni Qipros me Apoel Nikosian. Festa nisi pas suksesit 3-0 me rivalët direkt Apollon Limassolit, me Tramezanin që tani do të provoj fazën e grupeve të Champions League-s, duke kaluar nga turet para eliminatore. Gjatë fundjavës që lan pas, u zyrtarizuan edhe kampionët në disa liga europiane. Celtic formalizoi triumfin në Skoci, Salzburgu në Austri, Cervena Zvezda në Serbi dhe Zeniti në Rusi. Suksesi më i rëndësishëm është ai i Celtic, që barazoi Juventusin duke fituar titullin e 8 me radhë. Përveç serisa italiane, Superligës zvicerane ku fitoi Young Boysi dhe ligës së parë kroate ku vijon dominimi i Dinamos së Zagrebit, ligat e tjera të mëdha kontinentale mbeten ende të hapura.
nga Premier Liga te Bundesliga, Eredivisie holandeze, Primera Liga portugeze apo Superliga turke. Në Angli vijon dueli ndërmjet Manchester City dhe Liverpool, ndërsa në Gjermani Bayerni duket fare pranë suksesit pas ecurisë së dobët të Borussias së Dortmundit. Porto nuk dorëzohet dhe ka vetëm 2 pikë distancë nga Benfica kryesuese në Portugali, ndërsa në Holand Ajaxi dhe PSV-ja kanë të dyja 80 pikë në renditje, kur mbeten 2 javë nga fundi. Emocionuese edhe gara në Turqi, ku me 3 javë të mbetura, Galatasaray dhe Istanbul Başakşehiri kryesojnë me 63 pikë, të ndjekura nga Beşiktashi me 4 pikë më pak. Fundjavë golash për futbollistët me origjinë shqiptare. Pas gjimshitit në ndeshje ndaj Lacios, ka gjetur golin edhe një nga prurjet më të reja në ekipin kombëtar, Kristi Qose. Mesfushori ishte autori i golit të tretë në fitoren 3-2 të Rëzumër Borok ndaj kryesuesve të kampionatit slovak, Slovan Bratislava. Fidan Alitit ish lojtari Skënderbeut nga ana tjetër dhe kontingjent i përfaqësuesës kosovare shënoi për herë të parë në kampionatin suedez. Mbrojtësi realizoi golin e barazimit 1-1 të Kalmar ndaj Ostersund. Ndërkohë edhe mbrojtësi tjetër i Kosovës Ahmir Rahmani ka arritur të shënojë në fitoren 3-0 të Dinamos së Zagrebit në derbin ndaj Lokomotivës së Kuqeziut Myrti Uzuni. Frank Ribery dhe Arjen Robben do të lënë Bayernin më shumë se një dekadë më pas. Klubi bavarez ka njoftuar se të dyja legjendat e klubit nuk do të rinovojnë pas këtij sezoni, ndërkohë që për 2 futbollistët veteran tashmë ka nisur edhe ofertat e para. 12 vite nga prezantimi në radhët e Bayernit, Frank Ribery ka njoftuar se do të largohet në fundin e sezonit. Futbollisti francez është në përfundim të kontratës me gjermanët dhe ka vendosur një të ardhme të re larg Gjermanisë. Ribery luajti 271 ndeshje me fanellën e Bayern, duke arritur të shënojë 85 gola. Padyshim një legjende e bavarezëve, me të cilët fitoi gjithçka, ku kulmi ishte gjatë sezonit 2012-2013, me fitimin e Kupës së Gjermanisë, titullit kampion dhe Champions League-s. Por nuk është vetëm Ribery, sepse një tjetër ikon e klubit gjerman do t'i jap fund karrierës në Münih. Bëhet fjalë për Arjen Robben, i cili pas afro 6 muajsh u rikthye në fushë në fitoren 3-1 ndaj Herthës së Berlinit, duke gëzuar pamas tifozët bavarez, të cilët po aq edhe u hidhëruan pas përfundimit të sfidës. Pas 10 sezonesh në radhët e Bayern, edhe futbollisti holandez do të largohet, ndërkohë që një nga pistat e së ardhmes, përveç kontinenteve të tjera, mbetet edhe Italia, ku Inter ka shprehur interesimin. Bayerni Müniu do t'i hap rrugë revolucionit me fundin e një cikli të lavdishëm që e shoqëroi përgjatë dekadës së fundit me Frank Ribery dhe Arjen Robben. 1 milion specie të planetit ton rrezikohen nga zhdukja. Ky është përfundimi alarmant i një prej raporteve më të rëndësishme të zhvilluara ndonjëherë për humbjet në natyrë. Njerëzit vlerësohen si kontribuesit kryesor për dëmet masive në biodiversitet. 1 milion nga 8 milion speciet e planetit ton kërcënohen nga zhdukja, paralajmërojnë shkencëtarët në atë që konsiderohet si studimi më i plot deri më tani për humbjet në natyrë. 145 ekspert nga 50 vende pohojnë në raportin e tyre se popullsia globale në rritje me konsumin e pangopur po e shkatëron natyrën, që tani numri i specieve të zhdukura është nga 10 deri në 100 herë më i lartë se sa ka qenë mesatarisht përgjatë 10 milion viteve. Tkurja e habitatit, shfrytëzimi i resurseve natyrore, ndryshimet klimatike dhe ndotja janë faktorët kryesor për zhdukjen e specieve dhe kërcënimin e mbi 40% të amfibëve, 33% të barierave koralore dhe 1/3 e të gjithë gjitarëve ujor. Fatkeqësisht ajo që po shohim është humbje e biodiversitetit. Ne po humbim specie me një ritëm të paprecedent dhe 500.000 deri në 1 milion kërcënohen nga zhdukja. Nuk është vetëm një çështje ambientaliste, por gjithashtu me rëndësi ekonomike, çështje zhvillimi, sigurie sociale e morale. Koha për veprim është tani. Raporti vjen 6 muaj pasi paneli ndërqeveritar i OKB-s për ndryshimet klimatike paralajmëroi se bota kishte më pak se 12 vjet kohë për të evituar nivelet katastrofike të ngrohjes globale. Po ashtu si ndryshimet klimaterike, njerëzit vlerësohen si faktorët kryesor për dëmet në biodiversitet, duke ndryshuar 75% të tokës që prej kohërave paraindustriale dhe 66% të ekosistemit ujor.
Raporti thekson impaktin shkatërues të rritjes së popullsisë dhe kërkesave. Aty thuhet se popullsia botrore është dyfishuar në 50 vitet e fundit, ndërsa GDP-ja për person është 4 herë më e lartë. Të nderuar shikues, ne kemi ardhur në fund të këtij ditari. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë ndajemi këtu për sot. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.